Se nga babai ne jemi Vlleh. Nga babai. Vlleh do me thënë, në fakt? Dhe janë ta që i thonë, që benë kështu, në zhargonë. Po, si që dalin i lirë, janë edhe këta. Pa tjetë. Me, pa... Në këto ADN, dhe këto që janë, edhe kështu duhet jenë, se zbënë, 100%, biles të që kanë dalë që këta janë më... Më autoktonë. Më autoktonë. I lirë. Po, nëse, s'ka rënsi fare kjo. S'ka rënsi, kjo është një kuriozitet. Në një moment saktuar nuk ka rënsi, po e hasim shpesh, në fakt. Që ka sjellë jashtëzakonisht produkt elitar në të gjithë shoqërinë shqiptare. Dhe sidomos në art, dhe mendoj se janë shumë me këtë mikun tim, Markun, se më duket se ai se çfarë një origjinë aty e kam hasur për herë të parë, edhe Wilson Kilica për shemb. Po.